Cili kat ka mund të shkoj nalt, ha? S'e besoj se e ka kalu tavanin e katit nalt. Po te cila dhomë se? Çudi edhe këtë si e shpoj. Më me siguri ndonjë dhomë ku s'ka pat njerëz, se me konë do kish zbrit menjëherë. Ha, ose e ka qëllu me njërin edhe, ha, s'ka mujtë me ardhë. Ha, u qetësove ti? Kush? Kishte vra gjyshin. Po, e, kush kish paramendu se më kishte ardhë dita prej vetë nipçes tim. Ku e mora be këtë alltin, ku e mora atë alltin? Ku, kush ta dha, ha, kush ta dha, trego? A, Flamur, edhe këto e bëre ti, a? Jo, Bush, nuk A ti e bëni këtë gjë, ha, edhe këtë gjë, ha? Nuk është imi, Bush, i gaxhës është, ja ka dhënë Gentit. Jo, bë, çfarë të marrë me unë e gaxhës? Gaxha, kur ka qenë këtu, ja ka dhënë, i ka ra dhe Genti e ka marrë, nuk është imi. Ku i pate sytë ti? Ku i pa... A nuk e pa se këtë e vra Bushin? O, Bush, mos isha kanë unë do të vritte. Po, po, hajde, po, hajde, hajde, le se s'u bo kurgjë, hajde. Hajde, po mos merr asi gjana në dorë. Po, po, gjë. Se mor unë këtë edhe n'ondër e pash, njëjtën. N'ondër? Vetë si shëtit ma ngresh dorën. Shyqyr që isha zhgjandër. E pa, more Bush, për pak këtë e shku. Po, po, hajde, po, hajde, mos u mërzit. Faleminderit, Flamur. Faleminderit shumë. S'ka gjë. Që ma zgjate jetën edhe në një ditë. Bush. Po, a dim, po t'i fal gjitha. Edhe borxhin? Jo dhe borxhin, jo, po t'i fal ato to vite me gaxhën, me atë fajdexhiun, edhe neve që kena shtyve në bela. A, hajtë be Bush se i rregulloj unë atë punë, hiq mos kish gajle. Po, si i rregullojsh, po ti kur dish vetëm ti që rregullojsh punët, e? Si mujte ta falsifikosh atë nënshkrimin tim? Çfarë falsifikimi, o Bush? Po, e ke falsifiku nënshkrimin tim, e ke nënshkrujt atë banesën në emën të atij gaxhës, atij fajdexhiut, si garanci për borxhin. Dhe ti, Bush, i beson një fajdexhiut, a? Dhe po, Pa, e bëj unë atë budallëk, mor Bush. Po, nuk di ma që të besoj, nuk di. Apo merr vesh? Më është mbush koka me lajme. Nuk e di çka është e vërtet, çka nuk është. Po Bush, unë nuk jam lajmi. Do bëhesh. Do bëhesh, si ja ke nis kësaj punës kështu, do të bëhesh. Do të bëhesh. Si, sikurse kur shkove në Gjermani. I ndiqja në televizor lajmet për me të ndjek ty, se e dija se do të kthehesh një ditë bashkë me ndonjë lajm. O Bush, mos i kujto tash kohët e vjetra, ka kalu ajo, i kam pagujt njëherë ato. E, po, tash ke hy në tjetër punë, me fajdexhiun. Jo bre Bush, prit ta sqaroj unë. Hajt, hajt, po të ngjoj. Nisja. Paret e fajdexhiut unë i kam në xhep. Po, e din një trik të fajdexhive? Kur vin koha t'ua kthejsh borxhin, ata me qëllim e ndalin telefonin. Që të kalojë afati dhe pastaj nesër t'i kërkon dyfish a trefish. Dhe ke surat të më tregosh. Si? Ke surat të më tregosh se ke marrë borxh prej fajdexhiut. O Bush, po sot askush nuk të jep borxh. Ashtu koha ka ardhë. Pa unë, a nuk dhash, a? Pa nuk foli për pak pare. Pa çfarë pak pare, po nuk janë pak pare për mua ato, shumë janë. Shiqo, secilit njeri i vin momenti kur mund ta dyfishojë a trefishojë pasurinë. Kuptohet nëse e ka. Normal! Krejt do ishim pasuruar ashtu, po s'kemi. Që të fitosh pare, duhet të kesh njëherë pare. Si bisedojsha një ditë me me Luanin. Po. Nejse mos e ndroj temën tash. Po jo çdo herë duhet të kesh pare. Shumtën e rasteve duhet të kesh mend. Ne, e mend nuk kemi fare. Hiç. Shife, ta shohësh dhe ta njohësh Hëzrin, edhe kap. Ti? Ti e ke kap Hëzrin? Jo, Hëzri nuk ekziston. E di, e di. Mos ma hup muhabetin tash. Hajt. Edhe e kap. Më duket se qëllon diku në shpi nalt. E, Flamur, Flamur, hupe atë pistolet dhe hyp nalt e spjegojau kojshive atë domethënien e vrimës, atë vrimës së saj. Po, se harrova çka isha tu thonë aty. Pa hec, më hec, se para se të vinë ato këtu poshtë, hec. Prapë më paska zanë gjumi mëngjesit. Si ja ke nis kësaj pune të re, mashallah, e ke shtu edhe gjumin. Çka u ba bre, u dogje? Hala nuk e ke ndreq këtë zile. Nuk kom ndërmend të investoj asnjë dinar këta. A jeni normal ju? Hyni në banesën e huj pa leje dhe ma tmerroni gruan. Përjashtë menjëherë. Dil jashtë! Dil jashtë! Au! Kush përjashtë? Ej, lëshoma krahun. Ha? Lëshoma krahun. Krahun po të thom. Lëshoma krahun. Menjëherë do ta lëshoj. Oh. O, Luan, Luan, u vrave. Vrave. Po. A je n'veti ti? Njerin e pafajshëm n'shpi t'vet je tu e lëndu. Zo nuk duhet ndaj pishtahijeti që. A shihni këtë? Me këtë letër ki vend bëhet i jemi. Kjo mo nuk është shpej, po është banesë. Ene ka ardhë koha që ju dilni me një shpej, tamam shpej për vërteti. Zoti Gaxha, falni, a, a ka mundësi ta thirrni Flamurin edhe t'i sqarojmë këto punë? Sqarimet janë sos, mo. Oho. Këtë letër shkruan se, dy pika. Nëse Flamuri nuk e kthen borxhin deri më datë 6 prill, banesa, do me thonë kjo banesë me në emrin e Nuriman Elezit i kalon në posedim të plotë Nderim Gaxhës. Do me thonë, mu. Qe nënshkrimi, mbani se kjo është kopje, originalin e kom shpej. Nënshkrimi është fals. Po nuk është puna jeme kjo, për shoq. O zotni, po na nuk kemi ku me shku, bre zotni, ku me shku na? Po e në kjo nuk është puna jeme, oj motër, s'kom ç'të boj unë. Po, sa borxh ju ka Flamuri? Pse do të m'i thkish? Ha? Po në me desht m'i thkish taj unë ma shumë e preferoj banesën. Sa për informat, Flamuri m'i ka 20.000 euro borxh. 20.000 euro. Brenda 24 orëve bëhen 22.000. 2.000 m'i dhanë fillim. Mirë po ato 20.000 të moja, i mur ka hup, pa nom e nishan, nuk gjindet askund. Shta ju të di, në qoftë se nuk doni të përdori qitek, ose si thoni ju moderno dhunë, atëherë i mlidhni raqet frek e frek, inventarin krejt këto që kini dhe kini nesër poshtë banesës, nuk e di a djeti dëmtau ma jo, a unë të pres haxhin pak. Parat nuk është shumë kollaj të dalin pi banesë. Tamam, e ke qillu. A të kërkon të kjo pegëll, një kokë si kjo. Bush! Çfarë bush? U shpëtova, mos t'ju përzem prej banesës. O babë e myte njerin, o babë. Kush? E, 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 do shkojmë në burg. Hajde be mos të rrini si skiftera. Kapeni. Hajde kapeni ngreni. Hajde. E, e, ta thirrim ambulancën ose ose policinë. Policinë. Po, po. Policinë, pra, ti të tregojmë sinqerisht çfarë ka ndodhur këtu, nuk ka çfarë të fshehim. Po, po bre babë, shumë normal, ky ka hy pa pyt në banesën tonë, na ka sulmu, na jemi vetëmbrojt. Bajgi mesele, bajgi. O bush, nuk ka mesele kjo vetë na sulmoi njeriu. Leni tash planet, çfarë plane bani? Duhet ta largojmë prej këtu, sa s'ta ka ardhur dikush. Hajde, kapeni, kapeni. Hajde be kapeni më shpejt. More, ku ta çojmë? Ku me çu? Ta çojmë te dhoma e agentit. Jo, asnjëherë. Me hy djali mu tranua? Jo. More, ai do të tmerrohet më shumë kur do ta lëmë këtu. E çojmë përkohësisht te dhoma e agentit sa ta mendojmë mirë këtë punë. Hajde. E, e, kjo ide e mirë, bush. Hajde. Hajde, dil ti të këmbë. S'më besohet se them ide e mirë për një rast si kjo. Kape! Hajde, hajde. Kape! Hajde më shpejt, hajde. Up! Hajde, po. Kum qaku. Oh, bush, më duket është i vdekur, bush. Hajde, hajde. E, Mbaj. Mbaj. Hajde, hajde. Fet. Fet, fet. Çaj vetë, pushojmë pak, çaj. O, ku ku ma përlyti të pihin. Që me ka dalë me ku? Bush, Ah. t'ja masim pulsin. Që po, hajde be le, mos më lyt doktorin tash pa zotin pulsin do t'ja masësh. Hajde, që edhe pak e kena të ta shtim te dhoma. Hajde. Hajde, hajde edhe Po pak. mlat mu ka koka bash bush kap edhe ty se e randa. Ti shkove ka koka, vet, hec. Hec edhe pak, qile. Hajde, që që, hec, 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 hec. Hajde edhe Oh. Jo, më hiqe për aty se nuk përlihet. Po përlihet që shafi edhe... Po hiqe për merr vesh, hiqe për aty se duket këtu ma atje. Çoja. Të finën e bona Ku shkon me ti? Që be gjysh në dën teme, ku Jo, ti? jo, mos hyn aty, nuk bën. Pse be? Bën, A, se pa të boll gjitha të salon për në dën teme dush ma a marrë. që vetë vesh pa. Jo, be, jo, rebeli keq, një herë, nuk ta marr dhomën, jo. Nuk ta marr, por nuk, nuk bën me hy se e, brenda është llom, e, nana jote është tu pastru. E gjysht ki gjaki këto. Ku be? Që e poshtë në të pikë. Oh, ai gjaku, gjaku, apo ate isha të tregu, apo ti ma ndërpreve fjalën, a din, gjaku, gjaku është, është i babës tënd. I babës tem, pse? Gju po? Ja, kur gjë be, asgjë, mos bë panik, kur gjë. A, a din çfarë? Ë, i rrjedh pak hunda gjak edhe do ishte më njëherë ta shtrim diku. A, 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 a merr vesh? A, s'pa të të vend tjetër po bash në dën teme të shtrinj. Që? Që një dreqi një herë ti që qartë pyetje man. A nuk ishte tjetër vend përveç dhomës tënde, a? Pa, a di pse? Pse dhoma jote është më e papastra në këtë banesën. Për ate, a, këtu e prunëm, a, a mos deshe ta shtim atje në, në sallon e t'i bën kauçat këtë gjak, a? Hajde, hajde, hec. Hec, hec, hec. Hec dil aty. Ulu aty, ulu. Ulu aty. Mos e prek, mos e prek, mo, mos e prek. Se s'jo të prek, nani. Hiqe, hiqe dorën prek. Se ti. Jep, ma jep, ma jep, ma Korë bre Ma jep çarshafin, ma jep çarshafin. Llom ma bona në odën, i. Hajde be, se që nëna jote është tu pastru. Lene, be, lene, lene mirë është, lene. Hajde, hec, më shë, më shë mirë. O, Genti, këtu qenke? Mamia ja boni hundën operaci? Kujt bre? Pa ju ndal gjaki, se llom ma kini ba odën. Do me thonë e paske pa gjithçka, a? Ah, ah, po, hunda. Hunda. Po, hu, hunda. Po, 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 i ka, i ka rrjedh hunda, i, po, e, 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 mua më ka rrjedh hunda, mu- Uh, babit i ka rrjedh huna gjak. Po këtë e mora vesh prej gjyshit be? Po, kur do ma pastroni odën? Po shpirti mamit unë ta pastroj ty dhomën. Rri ti rahat. Veç mos hyn pa thonë unë, ani? Eh, eh. Gent, ne kemi një bisedë mes, mes të rriturve. Po. Edhe mundësisht shkosh te dhoma jote, Po. Derisa të përfundoj. Po. Jo. Ai, ai, jo. Te dhoma jo. Jo, jo, jo. Jo, jo, jo te dhoma. Jo te dhoma, jo, jo se jo, rri këtu. Ne do të shkojmë në kuzhinë. Po. Shkojmë në kuzhinë. Hmm. Shkojmë. Korkma sana zarar vermem. Sizi kurtarmaya geldim. Annene götüreceğim seni tamam mı? E. Turgut nereye gitti? Bilmiyorum. Sen A të shkoj në odë të mësoj? Ej, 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 jo, jo, jo. Sizi bekliyorum. Rri aty. Abi dikkat et. Hadi çabuk. Hemen çıkalım buradan. Po ne ta marrim vesh krejt, ne ta marrim vesh, o Luan. Ta thirrmi na policin, ta bojmë tonën. Përndryshe krejt krimi mi shpi neve na ranon. E kojshi? Po kojshi. Leni more kojshit, leni kojshit, se me, me boj me të marrë burg kurkush s'vet a ke pas faj, a s'ke pas faj. Oh. Krejt kanë me thonë, ka diçka aty që e kanë marrë. E, ku është baj? Genti! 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 O Genti! Genti! Ku ishe more? Ku je more ti? Çka je habit be? Familja Elezi?